Ka qenë një pikë në marrëveshje tjetër që ka qenë pak më problematike dhe që është kundërshtuar dhe kritikuar nga zoti Kurti dhe zonja Osmani. Po, për marrëveshjen në Washington? Po, për marrëveshjen në Washington, po asit si për marrëveshjen në fjallë edhe për nënshkrimin e një marrëveshje të tillë cila Kosovës i siguron me gjitha të një stabilitet energetike dhe ka qenë jashtë zakonisht e nevojshme. Ndoshta përbërja është pak më e gjerë, por me gjitha të duke pas parasyshet njerë për ciki raportet tona edhe me partnerin strategjik kryesor për cilën disa herë janë akuzuar pse nuk po uthojnë për Amerikë, pse nuk shkojnë në Amerikë, le të rregojnë cilë është arsyeja e mos shkuarit. Po e bëjmë për këtë, a i bie se edhe zoti Kurti, mbasë si çdo politikan tjetër, pra ka obsesion imazhin, dhe për shkak që i gjithë diskutimin në studiot televizive është që raportet i Mishoban mund të mos jenë më të mirat, a e ka për një foto op, pra për të shkuar në Washington për të nënshkruar një marrëveshje në Washington. Udhimi i tij për tretën. Udhimi për tretën. Apo sa çollaka. Udhimi për tretën herë na dëshmon që raportet janë shumë të mira, por ndryshe do të kish pas nevojë të shkoj atje. As nuk ka asnjë lloj ndalese për të fluturuar në Shëbanë. Absolutisht, do të thotë kjo rrok poshtë. Siç pretenduan nga disa eksponentë vendosës. Shkuarja për tretën herë atje na konfirmon edhe një herë këtë gjë dhe un prap besoj që nuk ka shtet tjetër më të rëndësishëm për ta vizituar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jo vetëm për këtë marrëveshje. Pra sa më shpesh as më mirë në Amerikë. Gjithsesi. Edhe pse jetlagu është gjithashtu problematik, mund të jetë gashi. A ka